Jemi rikthyer sërish në studio, ku sonte do të flasim me deputeten e Lëvizjes Vetëvendosje, Donika Kadaj Bojupi. Mirëmbrëma deputete dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Së fundi janë shtuar zëra se shumë shpejt do të mbahet një tryezë për çështjen e demarkacionit të thirrur nga kryeministri Mustafa. Çfarë pret Lëvizja Vetëvendosje nga kjo konferencë ose nga kjo tryezë, çfarë do të quajë? Realisht krejt çka është diskutuar, kështu ka qenë më shumë një shtytje e mediave, e cila ka nxjerrë informatat e kopaskoshme se ekziston një vullnet ose një gatishmëri ose një parapërgatitje nga ana e Isa Mustafës që t'i bëj bashkë pozitë dhe opozitë në një takim ku temë do t'jetë demarkacioni. Ndërkohë që nuk ka pas asnjë do të thotë ftesë zyrtare ose ndonjë përpjekje serioze që kjo të ndodhë ose të realizohet. Ndërkohë që jemi në pikën kur me 1 shtator është konfirmu vdekja e këtij projekti për faktin se ashtu siç dihet, në vitin e fundit kanë qenë të gjitha palët në rand të parë deputetët e opozitës, aktivistët, qytetarët, banorët e rrugovës, peticioni, ekspertët, jo vetëm nga Kosova, po edhe ekspert nga Shqipëria, të cilët kanë konfirmuar se bëhet fjalë për një gabim i cili Kosovës do t'i kushtoj me 8200 hektar tokë. Do të thotë, do t'i kushtoj me kuota strategjike ushtarake, liçej, potencial për zhvillim dhe do të jetë një farë plagë e hapur nëse vazhdohet të insistohet të shkohet në këtë mënyrë. Ne e dim që edhe në veriun e vendit, për shkak të politikave të mbrapshta, vazhdojmë me pas ndërhyrje dhe shkeljet e sovranitetit, ndërkohë që tani në perëndim është nënshkruar një marrëveshje një vit më shumë se një vit më parë që të kemi një shkputje komplet të territorit të kësaj vije kufitare, që nënkupton që të ketë një tkurrje të përgjithshme të territorit të Republikës, e që po ashtu do të ishte një precedent tepër i keq në rastin e demarkacionit me Serbinë, ku vija kufitare është mbi 345 kilometra, që do të thotë se nëse shkohet në këtë formë dhe në këtë mënyrë, me këtë pakujdesi dhe këto veprime të gabuara, atëherë më të vërtet çfarë do të mbetet nga Kosova. Prandaj të vëdijshëm se është një rrezik i madh i cili ju është kanos Republikës së Kosovës përmes kësaj marrëveshjeje, e cila në fakt është nënshkruar mbas nxjerrjes së rezolutës, e cila e ka obliguar ekzekutivin që paraprakisht dhe fillimisht të bëj këtë, të cilën tash pothuajse një vit e gjysmë më vonë po përpiqen ta bëjnë, do të thotë që të njoftojnë opinionin dhe qytetarët dhe opozitën për çfarë bëhet fjalë. Në fakt ndodhe kundërta dhe këta shkuan nënshkruan dhe pastaj kjo pati pasoja jashtëzakonisht të mëdha për vendin. Nuk do të jap deklarata hipotetike si do t'i përgjigjemi. Përgjigjja jonë për demarkacionin vazhdon të qëndroj sepse konsiderojmë që ky proces ka vdekur me 1 shtator, do thotë është vetëm një përsëritje asaj se çka e kemi konstatuar edhe në të kaluarën, është një përsëritje e deklaratave tona të cilat janë formsu përmes peticionit të mbi 205.000 qytetarëve të cilët na kanë përkrahur, protestave madhështore dhe po ashtu veprimeve tona në parlament, të cilat i kemi paguar edhe me çmimin e burgosjes së aktivistëve dhe deputetëve tonë. A do të pranoj Lëvizja Vetëvendosje të ulet në një tryezë me kryeministrin pa kaluar marrëveshjen e pikën 0? Absolut, marrëveshja është e vdekur, duhet të rikthehet në pikën 0, duhet të fillohet një proces i ri, duhet të ketë një shkarkim të komisionit, duhet të ketë një llogaridhënie nga ata të cilët i shkaktuan dëm Republikës për më shumë se një vit, dhe tek pastaj fillon një proces i ri ku sigurisht duhet të ketë një konsensus, mirë po paraprakisht duhet të shkojmë në pikën 0. Filluar tryeza. Kjo është realiteti, do thotë është pika në të cilën kemi mbri pas një rrugtimi kogja të gjatë, qoftë parlamentar, qoftë në rrugë përmes protestave, qoftë rezistencës së aktivistëve tonë dhe qoftë gjithë atyre përpjekjeve që kanë ardhur nga profesor të nderuar, do thotë nga intelektual, të cilët me mira herë kanë konfirmuar se bëhet fjalë për një gabim, ndërkohë që qeveria ka qenë e shordhër dhe madje ka qenë jashtëzakonisht agresive, duke u përpjekur që madje edhe duke përdorur vetëm argumentin e dhunës ta kaloj dhunshëm parlament. U pa që kjo nuk mund të ndodhë, sepse ata u tërhoqën me 1 shtator dhe 1 shtatori ishte dita e fitores jo vetëm për opozitën dhe deputetet, jo vetëm për vetëvendosjen,
por ishte një ditë e fitores për Kosovën në rand të parë dhe për të gjitha ata mira qytetarë të cilët e kanë refuzuar këtë marrëveshje dhe kanë rezistuar që e njëjtat mos ratifikohet në parlament. Ka deklaruar se gjatë muajit tetor do të dërgohet sërish demarkacioni në kuvend. A bën mirë që qeveria të mos i sfidojë deputetët me këtë marrëveshje? Ka pas shumë deklarata, ka pas shumë përpjekje që përmes deklaratave të ndryshme të Hashim Thaçit dhe Isa Mustafës, në fakt kjo të gjej një derë të vogël dhe të vi në parlament. Për shembull në qershor kanë deklaruar që me 15 qershor do të jetë e kryer. Pastaj kanë deklaruar që para pushimeve do thotë verore do të jetë punë e kryer dhe do të ratifikohet, nuk ndodhi. Kanë deklaruar që me 1 shtator është punë e kryer dhe u tërhoqën sepse panë që nuk mund të sillet dhe të kalohet dhunshëm dhe konsideroj që edhe këto deklarata përveç se janë të pamatura dhe tendencioze, në fakt janë një përpjekje fundit para ramjes së tyre që të provojnë ta rikthejnë demarkacionin dhe ta ratifikojnë, sepse ramja e demarkacionit në fakt është edhe një delegitimim i plot i tyre. Bëhet fjalë për një marrëveshje e cila si e tillë siç është nënshkruar përbën vepër penale, përbën akt të tradhtisë dhe përgjegjësit duhet japin llogari. Një temë tjetër që do ta diskutojmë është edhe çështja e kishës ortodokse serbe në oborrin e Universitetit të Prishtinës. Çfarë duhet të bëjnë institucionet për ta zgjidhur këtë çështje? Ju po i referoheni si kish, unë nuk pajtohem që ajo është kish. Në fakt nuk bëhet fjalë as pak për një objekt fetar, bëhet fjalë për një ndërtesë, një betonim ashtu, i cili ka ndodhur në periudhat më të errta të Republikës së Kosovës, do thotë gjatë okupimit. Është bërë jo për qëllime që të mbledh komunitetin fetar në mënyrë që të tregojnë tolerancë dhe respekt dhe të ushtrojnë do thotë të drejtën e tyre, po në fakt është ndërtu për qëllim krejt të kundërt nga njerëz që njihen si kasap të Ballkanit dhe bashkëpunëtorët e tyre, do thotë Miloševići dhe Arkani, të cilët janë pas së fundi edhe në videot e promovuara që kanë qenë edhe inaugurues të këtij objekti, i cili për fatin e keq, dhe këtu kemi dëshmitarë edhe shumë organizata edhe ndërkombëtare edhe vendore, gjatë luftës është përdorur edhe si objekt për të ushtruar dhunë, edhe dhunime, edhe vrasje, edhe krime tepër të rënda. Do të thotë pas luftës dihet se në këtë objekt janë gjetë edhe rroba, edhe shenja të krimit, edhe do të thotë është keq përdorur dhe abuzuar skajshmërisht me civilë të pafajshëm të cilët janë zënë në Prishtinë ose në qytete të tjera dhe ky objekt është shfrytzuar eksplicit prej kasapëve për të kryer krime dhe për të kryer. A duhet të rënohet apo të shfrytëzohet për nevojat e studentëve? Konsiderojmë që absolut, në fakt është dashur që shumë më herët të hiqet nga aty, sepse nuk e ka vendin aty dhe aq më pak nuk e ka vendin që në kujtesën tonë në fakt të qëndroj si një memorial i krimeve tepër të rënda, pikërisht në do thotë territorin ose në kampusin e universitetit. Prandaj mendoj madje edhe që jemi vonu dhe që është hap jashtëzakonisht i mirë nëse tani vetë se përfundon me një largim nga aty. A presni tensione? Çfarë tensionesh? Do thotë por reagimin e serbëve? Po dëgjoni, serbët reagojnë për gjithçka, sepse disi janë mësuar përmes këtyre reagimeve, sidomos këto po flas për Serbinë, janë mësuar që në një farë forme të përpiqen të arsytojnë veprimet e tyre kriminale gjatë luftës së fundit. Nëse shihni se ata prej vitit 99 vazhdimsi janë përpjek që përmes improvizimeve të ndryshme të dalin në anën e viktimes, atëherë sigurisht edhe kjo do të jetë një përpjekje që në radhët do thotë veprimeve të tyre të zë pjesë edhe ky tregim. Mirë po, konsideroj se ne duhet të jemi të fuqishëm, duhet të jemi në fakt të vendosur më shumë se asnjëherë dhe të bashkuar që ky objekt të largohet nga aty, sepse siç e thash, edhe vetë nisja, ndërtimi, investimi, inaugurimi dhe keqpërdorimi që ka ndodhur aty është vetëm një dëshmi shtesë për krimet e mëdha të cilat kanë ndodhur nga Serbia dhe regjimi për gjatë atyre viteve ndaj popullatës civile shqiptare të Kosovës. Flasim pak edhe për punën e Kuvendit të Kosovës, nesër pritet të mbahet një seancë e zakonshme e Kuvendit. A konsideroni që legislativi është kryer normaliteti tani? Nuk mund të ketë normalitet në vend përderisa kemi një qeveri e cila tani me ka kalu në një do thot trup
autoritare, ku nuk ka llogaridhënie dhe ku nuk merr asnjëherë përgjegjësi për dështimet e veta. Jemi në një fazë të blokadës, kryesisht të filluar për shkak të dy marrëveshjeve të cilat po të lejonim të ndodhin, do të ishin kapitulluese për Republikën dhe bëm shumë mirë që i ndalëm. Është një ndër punët më të mira, më të duhura që ndonjëherë ka bërë deputeti i Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe konsideroj që tani për të dalë nga kjo gjendje të një depresioni kolektiv ku nuk ka zhvillim ekonomik, ku energjetika është pothuajse e shkatruar, ku vendet e punës jo që nuk po rriten ato 200.000, 150.000 të premtuara, apo në fakt kriza çdo ditë më shumë po bën që me mira bizneset të shuhen, ku njerëzit po provojnë edhe përmes rrugëve ilegale, siç ndodhi vitin e kaluar, të ikun nga Kosova, madje duke rrezikuar jetrat e tyre, dhe kështu ndodhi me mbi 100.000 qytetarë, të cilët për fat keq tani kthehen edhe më të varfër sepse nuk u akomoduan në Bashkimin Evropian, dihet për çfarë. Dhe do thot e gjithë kjo gjendje e rënduar në një shoqëri ku në kryet e saj ose në kryet e ekzekutivit ka individ të cilët nuk e kanë as dijen, as vullnetin, as guximin, po as vendosmërinë që të jenë në shërbim të qytetarëve dhe popullit, po në vazhdimsi kapën për tema dhe çështje përmes të cilave provojnë të përfitojnë në kohë, të prodhojnë kriza, të shkaktojnë kriza në mënyrë që të vazhdojnë të qëndrojnë pushtet. Prandaj sa më parë që të kemi një proces të rizgjedhur, në fakt do të ndodhë një legjitimim institucional, sepse deri tani pas gjithë asaj se çfarë ka ndodhur, ka humbë, do të thotë, në tërësi procesi dhe gjithçka është e bllokuar dhe nuk funksionon. Dhe sa më shpejt që të dalim nga kjo gjendje krize, mendoj që aq më shpejt do të dalim edhe nga ky ankth i përgjithshëm shoqëror në vend. Disa ditë më parë, policia e Kosovës ka arrestuar disa nga aktivistë televizit vetëvendosje për sulmin në Kuvendin e Kosovës. A konsiderojnë që vërtet ata janë kryesit e këtij akti? Ju lutem, përderisa kriminalet, përderisa uzurpatorët, përderisa hajnat, ata të cilët po e zhvatin Republikën e Kosovës të qoftë duke qëndruar në pushtet, madje edhe nga opozita, përmes shfrytëzimit të lidhjeve të tyre, me vite të tëra e kanë dëmtu buxhetin, e kanë dëmtu Republikën, e kanë dëmtu mirëqenien, e kanë dëmtu sovranitetin, territorin dhe vazhdojnë të qëndrojnë të lirë madje në poste publike, dhe policia dhe prokuroria dhe gjyqësori nuk ndërmerr asgjë, vërsulën ndaj asaj që njihet, kisha me thonë, si mendje të ndritura të kësaj shoqërie, që janë studentët, të rinj dhe të reja, të cilët në jetën e tyre të përditshme kanë konfirmuar se ata nuk i nënshtrohen regjimeve dhe se veprimet e tyre në kuptimin e mbrojtjes së Republikës përmes protestave dhe angazhimit të tyre politik, në fakt janë veprime të cilat e shpëtojnë këtë vend nga kjo klasë politike e vjetruar në kuptimin e mendësisë, e cila në pamundësi që të merret me sundimin e mirëfillt të ligjit, në fakt po prodhon lajme, e shumë shpesh edhe përmes mediave të kapura, kundër atyre të cilët shëndrisin në këtë vend. Ata mund t'i mbajnë në paraburgim, mund t'i mbajnë në burg, mirë, po asnjëherë... Sot kishim edhe arrestimin e një aktivisti tjetër. Asnjëherë nuk mund të burgosin qëllimin e tyre, sepse qëllimi i tyre është qëllim i mirëfillt i të gjithë qytetarëve të Republikës së këtij vendi, që është ecja përpara në drejtim të progresit, të luftimit të këqijave, të arritjes së qëllimit dhe realizimit të konceptit dhe alternativës së lëvizjes vetëvendosje. Prandaj, sado që i mbajnë, ne vetëm do të rritemi. Ata djemë dhe ADEA janë shembull për këtë shoqëri, nëse i shihni notat e tyre, nëse i shihni do të thotë çfarë thonë profesorët, në fakt janë një ndër studentët të cilët tregojnë shembull në të gjitha sferat dhe në të gjitha lëndet ku ata studiojnë. Sigurisht që po ju humbin kohë me këtë mbajtje brenda, sepse provimet fillojnë së shpejti dhe këtyre ju pamundsohet që të vijojnë studimet, dhe kjo është shumë e padrejt, po në fakt metodat e regjimit nuk po ndrojshin. Ne kemi parë që edhe në të kaluarën target për pushtetet autoritare janë studentët, janë të rinj dhe të rejat, janë mendje të ndritura intelektuale të cilët refuzojnë të nënshtrohen. Policia sot gjatë ditës ka arrestuar edhe aktivistin Egzon Azemi. A keni informacione se për çfarë është kapur? Për ditë arrestohemi dhe kjo ndodh vetëm për një arsye, për faktin se
janë aktivistë televizjes vetëvendosje, për faktin se me të gjitha veprimet e tyre mbrojnë Republikën, rezistojnë ndaj së keqes dhe për faktin se nuk i nënshtrohen regjimit. Kjo është arsyeja. Dhe pyetja e fundit është ish lideri i vetëvendosjes Albin Kurti në një deklaratë dhënë diku në media, ka thënë se versioni aktual i demarkacionit mund të sjellë konflikt mes dy vendeve. Si e komentoni Me këtë 8 shtator, ky lajm ka qenë edhe lajm në Washington Post dhe nuk ka pas asnjë reagim çuditërisht, as nga këto portalet tona, as nga mediat, as nga askush pothuajse. Dhe tani 2 ditë më vonë, kur një informat të tillë, kur një qëndrim të tillë e jep deputeti Albin Kurti, atëherë e shohim se ekziston një përpjekje kështu goxha iracionale, mos më thonë një histerike, që deputeti Albin Kurti të sulmohet, të shtrembrohet deklarata e tij, sepse në fundit për këta njerëz të cilët vazhdojnë të mbijetojnë duke i shërbyer regjimit dhe vazhdojnë të përfitojnë të mira materiale, shumica e këtyre portaleve që po dezinformojnë realisht, nëse i shihni pronarët e tyre janë milioner, dhe ju vetë jeni gazetar. A jeni milioner? Jo. Do thotë kjo tregon faktin sepse këta me kaq histeri përpiqen që të shtrembrojnë gjithçka që e thot Albin Kurti dhe lëvizja vetëvendosje, sepse i shërbejnë regjimit në mënyrë që të përfitojnë vetë. Tash ne jetojmë në Ballkan. Historikisht, Ballkani njihet si një farë kufiri ndërmjet lindjes dhe perëndimit. Dhe e dim historikisht si kanë filluar luftrat. Do thot, nuk kemi folë për Belgjik dhe tani të jetë një befasi aq e madhe se si është e mundur që një deklaratë e tillë do thot të nxjisë kaq shumë reagime. Po flasim për Kosovën, e cila kufizohet me Serbinë, ku kryeministri jo më shumë se 10 vite më parë, një dekadë më parë, i njëjti person në parlamentin e vet ka kërkuar që për një, siç ka thënë ai, për një serb të vriten 100 musliman. Na po flasim për një mentalitet të tillë. Nëse e dëgjoni diskursin e tyre dhe nëse i shihni politikat e tyre, atëherë ne duhet të punojmë që luftë mos ketë kurrë, mirë po që t'jemi të gatshëm që të mbrojmë territorin e vendit tonë. Nëse e shihni çfarë po ndodh në Republikën Serbe dhe çfarë do të ndodh me 26-ën, kur një i çmendur si Dodik del me do thot referendume dhe do thot qëndrime të tilla, atëherë të përgatitesh ose të konstatosh se ndërhyrja në territorin e vendit tënd mund të shfaq tensione të reja dhe madje edhe luftë, në fakt është realitet. Për çfarë luftojnë shtetet? Shtetet luftojnë atëherë kur ju humbet territori. Neve nuk jemi për luftë. Ndonjë konflikti mes dy vendeve në rast që ratifikohet marrëveshja demokratike. Lëvizja vetëvendosje si subjekt dhe në veçanti orientimi jonë social-demokrat absolut është kundër çfarëdo konflikti dhe çfarëdo lufte. Mirë po, nëse shohim se si po zhvillohen rrethanat, cili është realiteti në vend, si është situata në brezin kufitar, sa janë ngrit tensionet atje, pas përpjekjeve që ky territor në fakt të shkputet nga Republika, atëherë të thuash që do të ketë konflikte, nëse merren vendime të gabuara, është një e vërtet, na pëlqeu ose jo, është një e vërtet dhe është një realitet. Dhe që kjo të mos ndodh, ne duhet që marrëveshjet të i kthejmë në pikën zero, të kalojmë në një rishikim, sepse kemi interes të jashtëzakonshëm që me fqinin tonë, me malin e zi, të kemi raporte të mira. Deputete, ne të falenderojmë shumë për këtë intervistë. Faleminderit juve. Ne të nderuar shikues, shkëputemi për pak qaste me një blok të reklamave dhe rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit Kontakt.